Oi, Fistica! Oi, Fistica! A mujtë e o njeri? He, ka daldale. E, po te koksha lodhë, more. E, unë s'pedi qysh pe manxal këtë shpirt. Të punu me i rahatu njerëst. Po punë e ndershme, oj gru, shka me bo? E ndershme, po ku shi s'ta din? Pa mos fol moj ashtu, se nesër kime vdek, bile një fjale mirë në t'jese. Mirë, ma si po thu ti qështu, qështu koft. Unë po shkoj nalt se bukën e kam gati. Që vone po një veshta lidi kalin që tu po... A kena i kush? Po... Keni bur. Po? Veti, është ne kush pe burave mrena? Thash jo. Hajde. Tha, i kanë qu fjallë syllës, me artena e me pleçnu një pu. E shtyne mrena burin pa u konë unë atyë? Jo, valaj, bolle luta po nuk deshi. Edhe e lute? O njeri, thash mu konë unë, me i bo konak. Qfar konak jo i gru, pa burë në shpi? O ti njeri, pa as një mendet keqe. Thash, ka ne ha, ka artë prej u dhe zgat. Mesa i dis pak. Nese, po e more emnin barom. Kadria i Rekës. Au, po lartë në paska shku e sapi, bre. Na i te lash me ta? Jo, më jo, qfar te lashe, po. U dhe gato i gru. Bile ta marrë dikan me vetje, e të bojë mohabet, e ma shkurt na duket udha, a? O, ti njeri, i kofsh falë këti kali, me bo puna vakim me shkun ko, mo zë ma keq. Po, largë, oj gru, largë. Po nejse, zvan pa shku, hajse që po hi, hajt. Po pelin me ki qaj, hec mi qëtë shëkjer. Po de, pipin ka dhe qaja e ta na pelin. Aman. Qaj po më shlodh oj gru, se sot kam pas baja gibura, e u dashkëm jo nejtë karshi me muhabet. Edhe, andajtet na i pleçni? Po, andajta, edhe bo shumë mirë. Se ishim pas nisë me shku të kadia, po unë i nala dhe uratun. E qka kishin pas njeri? Mua vetë burave, oj gru. Hajrës, ja kishin nal ujin për dia vdit. E, ketë, po ngajnë mas bereqetit me evadit. E, vala, ka kap një mot i thatë. Zdi, ja kishin bona e bela? Po... Arifi ja kishim shu hajrës me qik shati në kupt kres. Që? Ka mujt me ilon në vend, o njeri. Po, erdhe hajra me kryte lilt. I shkon dy shek. Po, një bona zonë të vene, ta një edhe ata se që shukon puna. A i pajtove? Ju thash kështo. Dy javdit hajra ka me vadit arën. Qysh? E tash këtë jetri dy avdit s'ka me vadita? Oj gru, qashtu i bike mas miri. O ti njeri, mos ke bona i gjuna? Që, shfar gjuna i moj, i pështu vop i velas? Lumi ti për veti. E nesër, a ki me maruth? Pa valoj, edhe ta ullë t'gatë. Duhet mu njësë me saba.
Mirë, unë po qona ka dalë ka dalë, pinresisht ato venet, e me bona i syqum. Ani, vishtë arra to i kalin, se nesër ka mod katë. Mirë, ma së vënë ama? Me njervi. O njeri, ha. Mere një goj buk, ku me dit kur mrin? Oj gru, nuk është gajla e bukës, le më ratë. Qysh mër jo, malës, jetunt. Oj gru, i njof ketë katunet e katonartë, më banë konak dikush, edhe ha buk, rri ratë. Po bile një shto me uj mere. Oj gru, i di ketë kronat në për katune, fladit në shpesh, mos u banë me rakti, hajtë. Mirë, ani, pra ani. Edhe kështu, sante nuk jam në shpi. Në kohë se vjen dikush, thuj se Syla ka shku me pleshu një punë. U moron vesh. Oh, hiq pa gajle njeri. Hajt, u dhe e marë. Hajt, hajt. Hajde mirë meq, hajt, hajt, hajt. Hajde, që shto kalzoju? Po, po, u thë pa muk, gurt kuleq. Tu nga qeta o syl. Tu nga tjeta bajrush. Si jo syl, a e mirë. Mirë, mirë. Ka e njës kështu. E dola me kry një pun, po heca neje, hec kënej. Prap, në rotull, vend. Po mirë që të pashe të ndrojmë të një donë. Hajde unqë, unqë bajrush, unqë. Unqë këto. Unqë se kam rënë duhan të mirë. Mere. Ta provojmë se ndokë, nuk po doko të i forë shumë. Ama të gac, ama. Aj, kale. E, more bajrë, që ma ki që molin e njonit. Kish pas dash me bitis punën në shkurt, e i kish pas dal gatë. Ngaj për pjetë, ngaj të poshtë, kur gjost kish pas bitis. E zë ja këshomi, në katon, e shkonte një miki vetë. I banë konak miki vetë. Edhe i shtronë, ja qëtë jastëkin, dy shekin. Ki i qëtë kompë një jastëkë, e kryt në fund dishekit. A i miki për thot, pse more kira prap kështu? Jo, jo, thot, shumë mirë kamera. Ne ta din këto kom se qëfar kryje budal kanë. Këto kom e meritojnë mi qit një astëk, jo kryja. E, bresyl, bresyl. Ma qit e gazin këtë mërzi, t'lumë goja t'lumët. E, more bajrë. Po, qka je ka që mazumë?
Mi janis me t'kallzu. Ha, mos ka cof na i lop. Jam nis shpesh me dal nulle e me arte ti, po nuk kam ujt. Derën qele ki, kur dush hajde. Faleminderit, lum t'goje o syl, e di. Po fol be bur. Fol pse dhe ashtu nuk kam vak, kam e pleshnu një pun. E bre syl. Ha. Gurë të megjës po milun të kush. A ki fol me vlaznit? Po thu se vlaznia? Jo, mar, jo, po dë veti. Po mirë, ti shka po thu me bo? A, kur i kini vendos këto gurt? Sa u konë baba gjallë. A ka pas dëshmitar tjerë? Jo. Baba dhe nga vlaznia. Nga bajro, gurt e megjës, kur të nohën, dur më konë të mëdhaj. Edhe sa për mi dhe, qash nërdhe. Munët edhe diçka tjetër, po me pesht gurit. E gurt, qashtu e kina pas vendos? Edhe, gurt kanë dëshmitar të vetë. Ato janë 6 apo 12 gurt vegjër që varosën 9 dhe. Rreth thumë rreth kufinit apo megjës. E këta nuk e pas na ditë. Do me thonë dëshmitar kanë pleq, të ri, fmi të vegjër, që ku të vendoset megja, me majt men edhe ato sa ma gatë. E mirë, a muj mi thirë pleq të burat e me ndreqket punë prej fillimi? Jo, bajro. Megja e ngull me njëherë nuk luhet mo. Mo bre burë. Me lujt megjën, ashtë si me lujt eshnat e të vdekunit. He, bre syl, punë të keqë i pasna. Kështu e thot kanoni, që ashtu po thame edhe on. E halli, hajde mendoje këtë punë, se shumë punë t'i ki pleshnu, bre syl. Ngon këtu, me nda megjët harume, kime bajt në shpirtin tanë. E kimi bajt në shpinë, një gurit madh e një bancë. E kemi ju prit dy shpijave, a dy katuneve. E tu i ngull meç të reja, e tu ju kalzu për meç të vjetra. Heo po pun të rond pas ta mbi shpind. Po duhet mja bodi qysh. Edhe kur ta ngull një megjën, ti apo ndo një plak, duni me mbajt dorën mbi guri. Edhe me thonë, kush e lun këtë gur, jura nof në të jetë. E syl nuk pëtë marrë koma shumë. Faleminderit që e pleçnove e më kalzove për këtë punë. Përshkoje po i kalzoj vlaznive e si të kanisin, po i thiri pleçt e burat e nesër kismet po e regullojmë këtë punë. Edhe po i drejtoj me gjatë. E qështu, hajde mirë mbeç. Hajde mirë mbeç. Hajde. Oj, zoti shpis! O, hajde! O, qka e mirë ju sole? E mirë atë gjetoj fisnike. Pa janë burat kësajde. Jo nuk jam, pa shka të dashtën. Jam e që me... A mujtë me madhon, pa kuj? Po me njëherë.
Po ka e nis? Jam pleçnar. E ato më prit një u dhe gatë me pleçnu një punë. Ti te kje pleçnar, a mërë me dvedi qka? Fol, fol e fisnik. Me më kalzu, qka e korit burin mas shumë ti? Mi e marë fjallën ku vend, grunë prej shtratit, pushkën kra, hajnia, pa besia, që ta? Ti te kokë shepleçnare, unë është asë kom drejta me të kalzu, po s'te ke qëllu. Pol, pol e i fisnik. Ta na gjonat e këqia ja ullin pahin burit. Po e kojtëmja e zhburnën. E kur e kalon kufinin, vjen edhe pabesia, edhe hajnia, e besa dhe kurvnia. U të njëri, po shpejtu këtheve, bre. Nuk shkova hiq. Tyqja, pse? Që ka bova ki? E, moj gru. Këto vjet i bona, e nuk isha ditë se kjo ndodhë. U njëri, unë as njerës kam pa që këshu. Ti e pleçnar, buri rand, ke pleçnu shumë pun. Mare mare me të pako ishi ja këshu qoj kryt. Jo, mare se, nuk isha pleçnu kur gja. Duhet me ju qu fjallatin e pleçnis, se nuk jam unë për këtë pun. Qka jam të lafe? Qka po fol? Oj, gru. Burin pe koritke e kajtë mja. Po. E, kur plakuri me gra, pleçni kur nuk mundet me nda. Më të vore nëse? Jo, jo. E, si
si. Shak boni vaki kështu si.